Industria e automjeteve në Kim pritet të vazhdoj të zgjerohet me një ritëm të shpejtë jashtë vendit për të arritur një pjesë prej 33% të tregut global të automjeteve deri në vitin 2030, sipas një raporti të ri. Pjesa më e madhe e rritjes, nga një pjesë e parashikuar prej 21% të tregut këtë vit, pritet të vijë nga jashtë Kinës. Shitjet jashtë Kinës pritet të rriten nga 3 milion këtë vit në 9 milion deri në 2030-ën. Zgjerimi i shpejtë i prodhuesve kinez të automjeteve po shqetëson prodhuesit tradicional të automjeteve dhe politikanët në mbar botën. Shumë kanë frikë se automjetet më pak të shtrenjta të prodhuara në Kinë do të vërshojnë në treg, duke nënvlerësuar modelet e prodhuara në vend, veçanërisht automjetet e pastra elektrike. Pritet që industria kineze e automjeteve dhe markat e saj të rriten në të gjitha tregjet në mbar botën. Megjithatë, kompania pret një zgjerim shumë të vogël në Japoni dhe Amerikën e Veriut, përfshirë Shtetet e Bashkuara, ku standardet e sigurisë automjeteve janë më të rrepta. Dhe është vendosur një tarif 100% për automjetet e importuara kineze. Në Amerikën e Veriut, prodhuesit kinez të automjeteve parashikohet të arrijnë një pjesë të tregut për vetëm 3%, veçanërisht në Meksik, ku një në 5 automjete pritet të jetë prodhuar në Kinë deri në 2030-ën. Në shumicën e rajoneve të tjera kryesore të botës, pjesa e industrive kineze të automjeteve pritet të rritet në mënyrë eksponenciale. Këto rajone përfshijnë Amerikën Qendrore dhe Jugore, Azinë Juglindore dhe Lindjen e Mesme dhe Afrikën. Prodhuesit kinez të automjeteve elektrike krijojnë produkte të reja në gjysmën e kohës së prodhuesve të vjetër të automjeteve, 40 muaj kundrejt 20 muajve, kryesisht duke i projektuar dhe testuar ato për të përmbushur në mënyrë adekuate standardet. Ata gjithashtu kanë një avantazh kostoje prej 35% made in China.